Jemi rikthyer në studio, nuk jemi vetëm sepse na ka mbritur doktor Luciano Bardhi. Mirëmëngjes i dashur, mi se erdhe. Mirëmëngjes, më muaj të mbar urojt që të gjithëve. Atëherë doktor, kam ardhur ose më sakt ti ke ardhur, ndërkohë nuk kam ardhur, po un dua që të na hapësh zemrën. Që të hapësh zemrën, duhet që edhe ne të hapim zemrën fare, un po hapi parë zemrën. Dhe më deri këtu jo domun. Domethën, gjë më e bukur që na ka ndodhur në studio, erdhi doktori dhe E lëshoj zemrën si tavolin dhe mua më bën impresion. Pse? Pse? Sepse un kam lidhur disa vite të jetës time me studimin e anatomisë njerëzore dhe kjo zemër që ka një maket i jashtëzakonshëm. Po ta kishim pasur këtë në kohën e anatomisë. Pse është i mirë? Shumë i detajuar. Shumë i saktë. Ky ka çdo gjë. Ky ka çdo gjë. Fantastike. Cila është arsyeja që ke marrë me vete doktor? Të lutem. Atëherë, fillimisht njëherë përsëri u them ju mëngjes, arsyeja që unë kam marrë me vete, dua të them disa specifike se po hym pa u ndalur kohë. Tym direkt në tematik. Shumica e njerëzve të kohëve sot me po përjetojnë pa e ditur mungesë shumë të theksuar të mineraleve. Të gjithë ne këto i specifikojmë si për kufizime shumë të zakonshme. Si ka mundësi që sot gjysma e popullatës, mos them që 20% e popullatës në Amerikë, nga mosha 18 vjeç deri në moshën 24 vjeç, po pëson një infertilitet në moshë ose më sakt në zhvillime apo në nivele shumë të larta. Cila është arsyeja? Cila është arsyeja? Arsyeja është mungesa e theksuar e mineraleve, por ndërkohë që ne themi, ne kemi mendjen te kalciumi. Nuk ka lidhje shumë të madhe pjesa e kalciumit me kockën. Sot përmendet osteoporoza. Osteoporoza ka zbritur deri tek mosha 30 vjeçare te femrat. Fibromialgjit. Çfarë janë fibra? Çfarë është fibromialgjia? Fibro është pjesë e indit lidhor, mios muskul, algjia është dhimbje. Ndërkohësisht këto kanë zbritur shumë poshtë. Përse janë këto gjëra? A mund ta lidhin ose mund të ketë një lidhje me pjesën e mikrobiomës së zorës sol? Shumë njerëz marrin mund të themi ne me shumë dëshirë suplemente. Po ecim çik më shpejt se sa na kuptojnë. Unë të kuptoj, me thënë drejtën, kolegu bën se kupton se i duhet të bësh, s'ta thot kolegu se kuptoj. Koleg, ke pjesë deri te pjesa e osteoporozës besoj. Jo, e di tani kam gjetë mineralet. Unë kam gjetë kemi mëngjes. Doktorit përmendi Amerikën, por ta pinë këtu me integratorë gjithkohë. E kanë fjalën tek integratorë, që integratorë sot e dorën ka shkuar deri në Amerikë. A bëm një parantezë? Po, bëm dorën integratorë apo jo? Bëm një parantezë të vogël këtu. Bëm një parantezë. Bëm një parantezë. Ju keni studuar mjekësi? Për sa vjet dhe ku? Këtu në Tiranë. Për sa vjet? Pra, mjekësi e përgjithshme, në rregull. Dhe këto ne themi shqetësime, janë një farë mënyrë, unë kuptoj, se do kam studiu 6 vjetë si ty, do është para 30 vjetë, pa kanë si ka, a i keni diskutuar gjatë kohës, apo tani mbas shkollës, pra ju jeni përqëndruar tek studimi i këtyre karencave, se bëtë fjalë për një munges, mineral, pra kjo shqetësimi që paraqitet gjëja parë që the, mungesa e mineraleve që qonë në këto efekte ansore kaq të rëndësishme. Apo jo. Po. Dhe ku bazohet kjo? Ju keni lexuar studime apo është eksperiencë personale apo si? Atëherë shikoni, unë tani aktualisht jam duke ndjekur trajtimet e një kursi specifik për nutricionizëm. Kjo është shkencë e ushqimit. Dhe ne në këtë në shkollë nuk e marrim. Shkollat e mjekësisë apo fakultetet e degëve mjekësore nuk e kanë si degë. Le të ndalemi këtu. Shiko, në për të në përcikle përmendet ndërtimi preket. Nuk është shumë pak. Principi i sëmundjes ose principi i funksioneve fiziologjike të njeriut është ushqimi. Dhe ne sot mbi ushqimet dim shumë pak. Mbi orët biologjike të organeve dim shumë pak. Ndalemi pak ku kolegu përmendi dhe fjalën integrator. Sot integratorët kanë shkuar deri tek pjesa e supermarketeve. Po. Pra sot shitet ose jepet si reklamohet vitamina D3, magnez, D3 kalcium plus zinc. Janë disa komponime të cilat zora e holl nuk i përthith. Edhe këto, nga pjesa ose nëse ne mendojmë se mund t'i bëjmë trupin ton mirë, ne i bëjmë trupin ton keq, sepse ne marrim komponime shumë të larta, këto kanë ne i themi dhe përmbajtje të cilat nuk absorbohen absolutisht nga zora e holl, madje formohet dhe një lëndë toksike e cila quhet lëndë akrilamidit, madje aty pjesa e mitokondrive të zorës së holl mund të krijojë një toksicitet aq shumë të lartë, saqë ne duke marr vitamin D3 plus kalcium plus magnez, saqë ky është një komponim që nuk përthithet. Domethënë, duhet me pije integratore? Integratorët duhen konsumuar sipas indikacioneve të duhura
duhen marr, aty ku duhen dhe nuk duhen marr integrator si bombone, sepse sot shumë njerëz e përdorin dhe aspirinën, përdorin shumë njerëz omega 3. Ju pra thoni që pi aspirin kur ke mbas moshës kaq do të pish një aspirin. Aspirina përdoret kryesisht te persona të cilët kanë bër ose një intervent kirurgjikal, kanë bër tromboza, kanë probleme ju thoni në mënyrë të parandaluese, flas ju. Mjekë është profilaktika. Janë mjetet profilaktike të metodave të tjera, është lëngu i shegës, është pjesa e konsumimit të lëndëve ndryshme medicinale bimore, pra shega, pjesa e vajrave ndryshme esenciale. Doktor, i minut. Medikament ish medikament. I minut. Domthonë sepse zakonisht njerëzit e psojnë nga këshillat e kia të mjekëve që kanë kontakt. Për shembull, un kam mjeku që kam kontakt për ditësh këy përballë. Dhe këy më thot, "Dakord, lëngu shegës, lëngu kësaj ti të ndihmon." Por integratori e ka këtë dëndësin më të madhe, përqendrimin më të madh dhe e ke më mirë një integrator se sa thjesht lëngushës. Do të pi një ditë lëngshëgë, domosës. Të ndalemi pak. Doza ditore e magneziumit në ditë mund t'ju bëj një pyetje sashtë. Po. Që merret që duhet ta marr çdo njeri në kohë të sotme. 200 mg. Nuk është 200 mg. 400? Është 650 deri në 700 mg magnez. Filtracioni i veshkës sepse magnezi merr pjesë në rindërtimin e strukturës së ADN-s. Pra futet deri te pjesa e mikrobit. Po mi, si ta marrësh në mënyrë natyrale 600 mg? Po pra, merr dot. Po në qoftë se ne përpiqemi që ta marrim nëpërmjet suplementeve që shiten deri në supermarket, ai mund të jetë një magnez oksid. Magnezi oksid është forma më e ulur e absorbimit që bën zora holl. Dhe ky konvertohet, mund ta themi, ul pjesën e përthitjes së bakës. Pra, më mirë është ai me plur. Janë disa specifika të magneziumit. Nuk mund të merret magneziumi nëse un kam një dhimbje dhe të shkoj në farmaci të marr magnez. Magnezi për zemrën është magnezi specifikuar. Magnezi për kockat ose magnezi për të reduktuar dhimbjet e muskujve është magnez glicinat. Për të shtuar pjesën e oksigjenimit ose të fosfolirimit oksidativ është magnezium, mund ta themi malat, sepse është acid malik dhe hyn deri në mitokondri. Ndërsa magneziumi treonat është për pjesën e funksioneve të trurit dhe magnezi, kryesisht mund ta themi ne magnezi treonat që përmenda i trurit dhe magnezi oksid është forma me ulur që përdoret për absorbim. Dhe llojet e magnezit janë të specifikuara. Edhe magnezi duhet më marr në këshillim me mjekun. Po në këshillimin e personelit të dur mjekësor, sepse tek këto specifika mund të pyeten, pra është ajo fjala që bëj 7-8 dhe ose pyet 7-8 dhe bëj si di vetë. Jo, jo. S'mund të merret informacioni dur, edhe ka shumë informacione ku mund të merret magnez oksid, pa i nuk përthithet. Mund të merret magnez glicinat me 250 mg, po përsëri nuk përthithet. Pa vitamin D, pa magnezium nuk përthithet vitamina D3. Njerëz. Po si merret pa nuk përthithet tuti, po si merret pa? Atëherë po ta them, sepse është puna ka punë, i themi në shqiptarët. Po. Dhe në qoftë se ne shkojmë deri te pjesa e marrjes së suplementeve, marrim pjesën e vitaminës D3. Ne nga 365 të vitit 300 ditë kemi me diell. Shumica e popullatës këtu, nga ato analiza të cilat un kam konstatuar, niveli i vitaminës D3 që nuk është vitamin, dhe vitamina D3 nuk ka lidhje shumë të mëdhaja me kockën. Fillimisht hyn te vazat limfatike në zemër, stimulon sistemin parasimpatik, acetilkolinën, motilinën, i themi ne, dhe më pas hyn në kockë në fundit, vim tek pjesa e vitaminës D3. Si ka hormonit, prohormonit, si ka mundësi që vën dion 465 ditë me diell, 300 ditë me diell dhe përsëri shumica e popullatës ka deficiencë. Është e njëjta duguri në Shqipëri, Greqi, Itali, jo, Spanjë. Nuk është e njëjta duguri. Po pse ndodh kjo? E njëjta duguri. Nuk është e njëjta. Po si kam thënë? Fillimisht sot të gjithë, madje nga shumë institute ndryshme të nutricionizmit, të dietologëve thuhet që konsumimi i ushqimeve 3 deri në 4 herë në ditë është i shëndetshëm, por në fakt nuk është ashtu. Depozitimi ose qëmëlçia, pjesa ne i themi retikulumi endoplazmatik, hepatocitet të marrin kohën e dur për të bërë, mund të themi, një relaksim të funksionit mitokondrial aty, pra që mëlçia të reduktoj apo të qetësoj një organ një deri në dy herë në ditë. E specifikoj një deri në dy herë në ditë. Prandaj pra e kanë edhe shqiptarët dhe italianët, edhe italianët si sojsin e hanë. Por dhe konsumimi i ushqimeve bëhet sipas orëve biologjike. Që do të thotë sotme, njerëzit para se të linte ora, kur mund të konsumoni ushqim, kur dielli linte dhe kur dielli perëndonte. A e dini se prodhimi i melatoninës fillon që kur dielli perëndon dhe ne themi që sot dhe madje në shumë libra mjekësor thuhet se melatonina është hormoni i gjumit. Do të ta heqim drekën thotë ta ndark.
Nuk të heqim darkën e të hamë mëngjesin drejt. Po themi që vaktet, edhe pjesa e mëngjesit, thua që dikur, deri dikur, ishte vakti më i shëndetshëm i trupit njëri. Fakt nuk është ashtu. Vakti mëngjesit është dëshirë. Pjesa e fëmijëve që ka nevojë për më shumë lizin, izoleucin, valencian, aminat, mëngjesi i uritur duhet ta konsumojnë. Fëmijët duhet ta konsumojnë, por të rriturit, të cilët kanë një aktivitet të madh ditor, madje edhe ai konsumimi kafes që bëhet në minutat e para, sepse në ato minuta ka nivele shumë të larta të kortizolit, suprimon sepse kafja është diuretik dhe zbraz gjitha mineralet, të cilët janë akumuluar gjatë natës në filtracionin e veshkës dhe i zbraz jashtë. Edhe për disa minuta merret energjia, ndërsa gjatë ditës personi ka dhimbje kockash, ka një aktivitet. Kur duhet të hamë mëngjes? Mëngjesi duhet konsumuar pas gjimit 2-3 orë. Pas gjimit. 2-3 orë jam në studio më burr. 2-3 orë. Unë çoj mund han orë 5 mëngjes. Mund të konsumohet. Ta mbas stomaku. A dy vesë u gjuk. Është çka të pronga darka. Nuk është ajo. Aktiviteti ne duhet të njohim orën biologjike të organeve tona. Mëngjesi nuk është kusht, po e them, s'po e specifikojnë nëse okay. Personi ka uri mund ta konsumoj. Nëse nuk ka uri, çdo person duhet të hajë ushqim atëherë kur ndjen uri, jo kot sipas kokës dëshirës së tij, sepse i bën dëm mitokondrisë. Edhe kjo është temë shumë specifike. Le të vim pak te vitamina D. Nuk më dhatin përgjigje. Përse ndodh kjo? Nuk është si në vend. Mund t'ia përgjigje? Un kam marrë për mësues. Shiko, në e para se jam provim që detyron me zakti. Jo, po bëjmë një bëjmë debat tani, ai bëni pyetje, jemi përgjigje. E pra tani, dakor. Kuptoj është që ne i pasim të gjitha gabim dhe thjesht duhet që të na i rëdisësh gabimet dhe zgjidhjet përkatëse për çdo gjë, sepse shumë fjalë pas kemi gabim. Tu është saktë. Atëre, provitamina D në veprimin e rrezeve ultraviolet kthehet në vitamin D që është aktive. Vitamina D ndikon në punën, në thithjen e në zorë të kryesisht kalciumit etj etj, të fosforit, ciklin fosfor kalcium, në punën e nervave, në punën e muskujve. Vitamina D është shumë e rëndësishme për qelizën, urdo. Do japësh përgjigje? Jo. E kishin fjalën te pjesa e vitaminës D që se kemi arsyeja që përse vitamina D për ka një përthithje. Unë jam okay. Kaq të reduktuar, e kemi fjalën te përqindja e lartë e popullatës. Po, që është kaq e reduktuar është se për shkak mikrobioma e florës së zorëve është e dëmtuar. Ai dini se ne sot themi se që vetëm qelizat e zemrës kanë pacemaker. Por dhe zora ka qeliza pacemaker. Madje aktiviteti hipokampusit, aktiviteti kujtesës, mund ta themi regjistrohet apo drejtohet nga aktiviteti i sistemit nervor enterik që zora e holl bën. Pra, truri i parë i njerëzit janë zorët e holla ose trakti gastrointestinal. E kuptova, doktor. Deri tani ke ngrejt alarme. Na ke llaftaris, themi atë që është, domethënë. Na ke tremb, domethënë. Dhe mua më pak, po. Po unë që i marr për të vërtetë, po gjithë si me kampu do ta them. Tani duhet na japësh zgjidhjet, sepse në përgjithësi kjo metodologjia që përdorin ju mjekët, që është mua nuk më duket shumë pedagogjike, është që i tremb një herë gjithë mirë, pastaj thotë zgjidhja është kjo. Na ke tremb, domethënë na the, mos bëj këtë, mos bëj. Jo, nuk thash asgjë, mos bëjmë. Thjesht është një alarm që duhet ta ngren të gjithë profesionistët shëndetësor për pjesën e marrjes së suplementeve si bombon. E bëm alarmin. Tu është alarmi zgjidhja ku është? Atëherë zgjidhja, kryesisht suplementet duhet të merren nga profesionistët e dur dhe nuk duhet të merren nga marketi në market. Domethënë nuk është farmacistja, domethënë jo te farmacistja duhet të merren nëse ke deficient, duhet të marrës kryesisht atë që të mungon. Jo nëse ne kemi mungesë pjesën e vitaminës D, merret vitamina D. Merret fillimisht magneziumi, dhe kryesisht forma absorbueshme e magneziumit. Mund të merret magnez glicinat ose magnez malat. Që ngron gre. Sa magnez merret? Sa sugjeron? Kryesisht në vitaminë, në pjesën e dozitore. Dozitore e thashë të mbar, mbi 350 është mbi 350. Shumë, shumë mbi 350 dozitore absolutisht. Po shoqërohet me ndonjë vitamin tjetër? Shoqërohet me vitaminën B6, ka magnez B6, është acid piridoksanin. Ato pijun këto me B6 pijun. Po është e kemi fjalën tek përthithja. Një tabletë në ditë. Ku ke marr ti këtë vetëm me kokën tënde apo të ka drejtuar mjeku? Ka një që është mirë. Është mirë. Blet diskutim që shumica e personave pjesën e marrjes së suplementeve ditore të tyre duhet të kenë magneziumin, vitaminën D3 plus K2. Këtu e specifikon. Vitamina C kryesisht merret nga shumë gjëra, nga frutat, nemi në sinën e vjeshtës. Dhe kryesisht është pjesa e limonit, është pjesa e lëngut çegës, madje lëngu çegës ka dhe efekt antihipertensiv, sepse përmban puni galaninat, elagitaninat, është mjaft i mirë, është pjesa e lëngut limonit, të çegës, është pjesa uthullës së mos, ka shumë që përmbaj vitamin C. E kemi fjalën te hormoni D, sepse stimulohet nga rrezet e diellit dhe aktivizohet nga mëlçia dhe nga veshka. Në qoftë se këto dy organe nuk e aktivizojnë dot vitaminën D, ajo nuk shkon dot, sepse vitamina D përthithet nga limfa,
nuk përthitet nga arteriolat ose nga sistemi arterial, nga ato, mund të themi nga arteriolat që kanë kalibër shumë të vogël, dhe vitamina D3 duhet marrë me K2, sepse K2 është menakinon, edhe është kompleks. Vitamin D3 plus K2, K2 merë kalciumin nga arteria dhe e dërgonë në kockë, dhe i vendos ose vendos vitaminën D që të bëj punën e saj. Mi dalit, bëj një pytje unë. Ty të fiziologjin, që e rënode ke pas? 9. 9. Po biokimin? 9. 9. Një studenti 9-ës në kohën time nuk din të kështu. Diçka e tillë që, më falë që po ju ndërpres, nuk është se është puna dhe të kënota, është edhe të pjesë aftësisë, po aftësia, po, se dhe shumë njërë, që nuk kam pas aftësia, unë do të thosha ndjeshmëria jote. Është ndjeshmëri, disiplinim, ndërgjegjësim. Se ky magnezi është shumë i rëndësishëm, shumë ne që ngjitemi në mal. Magnezi, koleg, merr pjesë tek pjesa e muskujve. Po pra, të mërë, kur na zënë gërqin mal, është halli madh kur zënë gërqin. Ja, këtu vim te pjesa e magnezit. Kryusi i ka falur trupit njeriu që të ketë një sistem venoz edhe sistem arterial. Kjo që ne të njohim gjithë është vena. Vena nuk ka shtresa muskulare. Vena nuk ka relaksim të muskulaturës së lëmuar, kolegu e dimi aftë mirë. Edhe teleshikusi që në ndikë. Ndërsa arteria, grupi ose pjesa e arterieve, sepse quhet, sepse shpërndan gjakun, arteria këtu ka shtresa të muskulaturës së lëmuar. Dhe pa magnez, kjo ashpërsohet. Integriteti endotelit këtu ashpërsohet dhe këtu ngrihet presioni i gjakut. Pra, një ndër shkaktarët më kryesor të hipertensionit është dhe reduktimi në magneziumit në citoplazm. Pra, vena nuk ka shtresa muskulare ashtu si që ka arteria, sepse arteria mban presionin e gjakut, mban rezistencën vaskulare. Edhe magneziumi dhe vitaminat e gjakut fatkeqësisht nuk japin informacion të saktë. Të gjitha mineralet, mikronutrientët ndodhen në citoplazmën e qelizës, në plazmën e gjakut derdhen vetëm 1%. Po thuaj se gjithë njerëzit që bëjnë analizën e kanë vitaminën D3 të ulur dhe magnezium normal. Kjo është, nuk ka asnjë konotacion mjekësor. Qose D3 është i ulur, magnezium i shumë i ulur, sepse aty duket vetëm forma e daljes në plazmë, ndërsa burimi i kryesor është në citoplazmë. Citoplazma është një strukturë e cila brenda saj mban organelet qelizore dhe shumica mineraleve. Sot njerëzit kanë, u a thash edhe më parë, femrat, vajzat 18-19 vjeç kanë reduktime të mëdha të strontiumit. Çfarë është strontiumi? Strontiumi është një mikronutrient thelbësor që mban kalciumin në kockë, që rrit pjesën, mund ta themi, të lutropinave, të folitropinave, që bëhet pjesa e rregullimit ciklit. Pse përmendet vetëm kalciumi sot? Pse përmendet vetëm në integratorët normal, strontiumi, bakri, zinku, mangani, vanadiumi? Këto janë mikronutrient shumë të rëndësishëm. Përse gjithë njerëzit sot 80%, 95% kanë anemi ferodeficitare, kanë anemi hekuri. Më përpara, kur s'ka pasur integrator ose kur s'ka pasur analiza kaq detajuara, si merrnin njerëzit që ishin shëndetshëm? Kanë qenë ushqime bio i dashur. Kanë qenë ushqime bio. Sot nuk ka ushqime bio. Janë ushqime të rafinuar, ushqime të vajra trans. Ku ka sot fëmijë? Sot del nga dera e shkollës, del nga dera e shkollës ose nga pjesa e oborit të shkollës. Janë gjithë ambulatorët. Ato ambulatorë ose ato produktet që shiten aty, a kanë ndonjë triazh nga një dietolog, nutricionist që të kontrollojë ushqimi? Supermarketet, cilat sot janë bio, kanë ushqime, patatinat përmbajnë monosodium glutamat, përmbajnë lëndën e akrilamidit, e cila po të marrim një patatin dorit ose një patatin, çfarë do llojemi që të ketë, qofse i vivën flakën, ajo do dihet si gomë plastike. Çfarë do të ndodhë me trupin e fëmijës? Po në qofë se këto do kishin sisteme, do kishin triazhime të ndryshme, që ka spitali, ose emergjensat, o da themi spitali. Se më doktor, ti vetë sa kur patatia? Ja. Ku shko kinema, që bëdë? Absolutisht. Asko koshka? Asko këto, fare, zero? Ja. A është, si më thënë, a je në zotrim të gjëndjes tënde, si më thënë, mendon që kjo është forma jo të optimale, me thënë drejte, me standarte tona, më duke është pak, jo në peza formë. Unë do doja që e vërtet, keni drejt, e kam zgjidhur vetë. E ke zgjidhur vetë. E kam zgjidhur vetë gjë sepse mënyra jon më optimale, sepse në profesion unë punoj 12 orë në ditë, e kam një kohë, mund ta themi, vetëm me studime, vetëm me leximë, madje e di që e bëj dhe gabim sepse edhe orët e gjumit deri diku i bëj haram, sepse lexoj, mund ta bëja atë ciklin e melatoninës shumë të çrregullt, edhe ku mund të dali koha, madje mund të ushqem një maksimumi 2 herë në ditë. Madje ka ditë që mund të harroj dhe mund të ushqem maksimumi orën e fundit të ditës, mund të jetë ora e darkës. Dhe aty mund të jetë gjithsesi një sallatë ku mund të përfshihet rukola, sallatë ndryshme, pjesa e brokolit, finokut, pjesa e rukolos, e thashe dhe më parë. Nuk si e vegetarian, doktor? Jo, nuk jam vegetarian. Si e vegetarian? Po thjesht, edhe pjesa konsumimit mishit sot, mishi është me të vërtet një produkt shumë i shëndetshëm. Mishi është produkti mishi shëndetshëm që mund t'i ketë ngelur, mund t'i ketë ngelur mundësimin e njerëzimit, por
kontaminimit, sepse gjitha sot produktet janë me OMG dhe... Pasionet tjera përveç mjekësis, këtë, doktor? Madje, pasionet tjera përveç mjekësis, madje nuk është pasion, kjo është deri diku mision. Përveç... Jo, nuk kam. Nuk e... Muzik, libra... Pa tjetër libra. Goca... Njerëz jemi. Jo, ke një ngjashmëri, të frikshme me Bob Geldof. Do thosh kush është Bob Geldof? Është ai që ka shumica për ngjashmërinë e Achille Botën. No, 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 no. Bob Geldof është ai që ka organizuar koncertet më të mëdha Love Head e Aid, nëse të kujtohet. Ka luajt tek filmi Pink, i Pink Floyd, filmi The Wall, ka luajt rolin e Pink. Është një nga muzikantët më të njohur british, padyshim po dhe producent muzikor shumë jam. E kërkon sot, Bob Geldof. Dhe do shohësh veten. Në mënyrë të frikshme. Edhe njerëzit që i kanë dhënë botës, mund ta themi në ide më të mëdha e gjeniale, për që le botën vetë çfarë mendon. Që shumë për të ardhur keq që Archile Boti sot nuk ka një statuj me ndonjë spital. Domethënë je një lloj dishepulli. Dishepulli një ndjekës. Ne kemi nuk është ndjekës. Nuk e dim atë gjë, por nga dënimi i madh është që Archile Boti sot nuk ka një statuj që ta ketë me ndonjë rrug, klinik, spital, që të përmendet, sepse ka shumë me të vërtetë. Cila është vepra më e spikatur ose ai që na ka lënë Archile Boti përveç le të themi një personazhi Archile Boti ka shumë i parë që ka bërë lidhjen e trupit dhe të shpirtit, që lidh të pjesën e funksioneve biologjike ose fiziologjike, sepse në mjekësi nuk ka as patologji. Në mjekësi ka elektrofiziologji, po këto janë gjëra tjera. Pra, indiri Archile Boti ka pasur ose lidh të pjesën e trupit biologjik me pjesën e shpirtit. Dhe këtë e bënte në një mënyrë aq shumë perfekte. Madje dhe për këtë arsye u troq, sepse madje i thoshin dhe sharlatan, i thoshin ti je mashtrues, gënjeshtar. Por këto janë sepse edhe Sokratin, kur e burgosën, i than njerëzit e togës që ti je kështu, ti je ashtu, pra e bën, mund të themi, një person shumë të keq, shumë djallëzor, por dhe Sokrati ja ktheu që ata e njerëzor, nuk din se ç'bëjnë. Edhe për pjesa personave që i kanë dhënë botës ide shumë të mëdhaja, Charles Darwini, Einsteini, pjesa e Teslës, pjesa e Edisonit. Dakor, le të mbetemi pak tek Archile Boti. Domethënë ti ke lexuar gjëra apo është një të ka ardhur si rrëfim kjo që ka bër? Librat e Archiles Botit fatkeqësisht sot nuk i kam arritur akoma, po thjesht gazeta, të cilët janë punimet e tij shkencore ose pjesa e njoftimeve ose pra, punimet. Pra, i njohur me zbulimet e tij, po jo me argumentat që i mbështesë te këto zbulime. Po, dhe po, këto ti ka pasur duke mos e duke bërt një rrug, po i zbulon vetë gjërat që janë zbuluar përpara. Jo, besoj është në kërkim të argumenteve që çojnë tek zbulimet e këtij, është le të themi është deri diku pra... rruga aty, e njëjta është. Mirë, atëherë, sot bëmi bisedë përgjithshme. Po. Herës tjetër do të thrasim për gjëra më specifike. Mirë, besoj e ha. Jo, se ky ishte sot. Në fakt e kishim temën, po doli pa pritur, por shkoj edhe më mirë nga sa e kishim. Një lloj prezantimi i ju dhe unë shoh që interesat e tu janë të gjëra dhe të thella njëkohësisht, që do të thotë duke qenë se edhe koha na është e limituar, po edhe aftësia që njerëzit që s'kan studiuar mjekësi na kuptojnë është kaq e madhe, ne mund të marrim tema specifike. Pse? Që në fund programit mos kuptojmë vetëm kaq që ka njerëz që nuk bën jetë rregullt, bën jetë të çrregullt me vedije për t'i dhënë diçka njerëzimit, jo si ne që mbarojmë punë dhe hikim në ato arritimet tona, por të dalim në një, sa herë që të vish, dalim një konkluzion praktik, një rezolut të themi minimale për një gjë. Për shembull, integratorët unë që po flas, nuk i kam provuar, e di që ekzistojnë, nuk i rekomendoj, po jam dakord me një gjë që duhet të jenë të personalizuara. Nuk mund të hash të njëjtën gjë ti dhe unë pa ditur nevoja specifike të aftësisë. Edhe me dietat, edhe me tjetër. Luciano Bardh, falenderojmë shumë që ishte në studio. Unë falenderoj edhe për këtë rrjedhshmëri që ke dhe për mbi gjitha për këtë lloj. Na ka hapur zemrën, më shikoj. Na ka hapur zemrën. E bëm copa. Thjesht ndalëm pak te magnezi dhe pak te sistemi arterial që roli më të madh e kanë arteria sesa në vena, që është tani, me qira fjalët e ushqimit ne do gatuajmë pas pak me një nga shefët më të njohur të kuzhinës, Sigiusin, do gatuajmë gnocchi me kungull të verdh, me kungullin e madh, që është i stinës dhe kam përshtyrë shëndetshëm. Pastaj ju tash hani konflikti i më i madh me kolegun është që unë preferoj gjërat pa gatuara. Ndërsa kolegu i do të gatuara me salcëra të bukura.
A kështu fuqizohet më shumë acidi kloridrik i stomakut, kështu fuqizohet më shumë pjesa e prodhimit të stomakut, sepse dhe stomaku nuk është një qesë, apo tullumbaci, po dhe stomaku. Doktor, qofse do mësosh se si haji, do heqësh dorë përfundimisht nga kjo studio të paktën. Doktor, jam mirë, mirë. Nuk lodhe. Dukesh, dukesh. Jam mirë. Pas pak me shefin e mirënjohur të kuzhinës, Sigi Ysi.